Mitrovicës të Veriut, gjysë të Jugit. Po, unë për veti kum po ndryshim shumë, jam kom para 10 vjete, 15 vjete, u kun ki tjetër sen. Pasha nerën me thonë drejt, me Albinin besoj fort. Unë jam kom gjithë krajën e luftës. Kraji i luftës normale i ka vlerat e veta. Në Austri e të Në Austri. Po ne gurbeçarët janë votues të flaktë Albinit. Pe romve, po që punon për ven. Sa që na mbi lumin Ibër. Sa që jena gjysmë të Mitrovicës të Veriut, gjysmë të Jugit. Që tash? E unë jam me fol knej shqipa. Ja, shqip. Në rajnë në Republikën e Kosovës, a kjo jona është. Ali më dal gjysmë. Ja, që të rrina. Që sheni djem? Mirë, kaloni? mirë, faleminderit, mirë, po kalojmë. Tregom ne sa jeni kënaqur që ne dal në qitë urë. Është hera e parë, jem shumë të kënaqur, është shumë mirë. Bravo Albinit, bravo qeverisë që e ka pas. Unë për veti kum po ndryshim shumë, jam kom para 10 vjete, 15 vjete, u kun ki tjetër sen, dulëm veç për qep, pej Podujeve vina, Pi po deve një orë i na ardhë po, vetëm mushetit, vetëm për qitur edhe mushetit me këqyrë qa kosës. A një dal ka veriu hala anë jena ju, ta ne ma kollaj. qa ne na erdhëm, A ne erdhët a? po, Edhe na vallaj a ne erdhët. të fosh, A ne erdhët, se ne erdhët, erdhët mineta. fosh, ta bëjsha me dorë pësëm këqyrshe. Jo, vallaj, s'pas ta pas, ta pas ta nuk Je, po, po, Kur menoni që tash edhe kjo ura kur rrin disa patrullat policisë? Kur menoni që ka me na unçu edhe kjo ura tjetër? Besoj që... Viti që të vjen. Besoj. Pse po thu vitin që të vjen? Në kon po beson që ka me ndodh Pasha nerën me thonë drejt, me Albinin besoj fort. Në Albin. në Albinit. Pasha zotin po. A do të thonë ne dytë ne votues vendosjes. Po. Une jam edhe për krojën e luftës, Okej. amo për Mitrovic, o ka punu Albini, besoj që s'kam punu asnjë. Amo kroji i luftës normale i ka vlerat e veta. Amo Albini, bravo. E Albini ka bo ato, unë menoj, tash menimi jam që ka bo mirë. Ka bo shumë mirë. Cila është gjoja më e madhe që Albin Kurti e ka bo për Mitrovicën? Unë besoj që të ura, me do lirë shumë në për Mitrovic, mos me pas kur çfarë menimi, me thonë jo dola në tonë, mos po kam probleme, është shumë siguri e mirë, që kjo është boll. Për ty? Njëjta gjë. Njëjta gjë. Njëjta. Po që tani jashtë rastisht? Qëtash po, jashtë jem. Jashtë. Veç qëtash ti Në Republikën e Kosovës i hala djalë. Në Austri e të Në Austri dy që tani. Pa. Po ne me gurbeçarët janë votues të flaktë Albinit. Unë jam kom gjithë krajën e luftës. Mu më ka, po. E pse, çka anove kneta na? Unë nuk është, unë anoj edhe nëse është një pe romve, po që punon për ven. Për mua qaj është më i miri. S'ka rëndësi kush është, po me punu për ven, me punu për popullat. Që kjo popullat me konë e sigurt, me pas gjitha të mira që mos me dalë pi këtuit në Evropë, po mu kthy pi Evropës këtu. E që ajo është, mu për menimi jam ka punu, për Mitrovic, sidomos Mitrovic. Unë në Prishtinë jetoj, jem të Podujevës, a mu në Prishtinë nuk është që u bu naj punë vitet e fundit me thonë që kjo u bu mirë. Amo Mitrovica ka punu. Respekt për juve, zoti Rugja, vëlla shnetën, mos e ladhni. Prej se kam lind. Prej që ki lind. Meritat në fillim i ka Agim Bahtiri, Agim pikës pari, po. Kryetari i mirë u kon Agim Bahtiri. Ai është që i ka ai ka qëndruar stoikisht. Unë veç kom tash po du me ditë pi teje se a kanë ekzistuar për një meç ata njerëz. Jo, jo veç se është flit, po dhe ka pas. Se ato bonda e kanë pas tu kon lokali, tu në kon rojet e urës, dhe më thonë ti s'ke mujt as me hi as me dolë, se ata janë kon, dhe më thonë ka pas bonda, ka pas torga ilegale, ka pas çdo sen. Për zotin, ky është merituri kryesor, Albini, Albin Kurti. Kushi, Mirë, mirë shëndet, familje. familja, Mirë krejt vjen familje. mirë. Jena me të rrizë verot për momentin. Po. A jeton në tonë në nena, knedi ka? Jo, këne i ipit. Këne jeton a? Që sa ku? Prej se kam lind. Pej që ki lind. Do më thonë, s'u kon problem me jetu edhe ma herët këtu? Problem u konë shumë problem. Po, kena qëndru edhe ma letë u konë me dalë për tushë se me Se me nejt. Po. Se të kon vështirësitë që kanë përcjell gjatë gjithë kësaj kohës, sa kanë jetu në veri. kështu. Na jena katër fshatra shqiptare që jena në këtë pjesën e kënej lumit Ibrit, do të thonë në veri. Në fillim kur jena kthy, kena pas shumë probleme. Rrugën e kena pas bllokume, kena lëviz me shumë vështirësi, po. Gradualisht janë ardhë sanitar, po këtu 4 vitet e fundit është normalizu, të e gjithë sen. Ka gjithë shumë? Po. Kush është ai i cili i ka merita që sot veriu është shumë ma i lirë se që shukun? Meritat në fillim i ka Agim Bahtiri, Agim pikë s'pari, po. Kryetari i mirë u kon Agim, Agim Bahtiri. po. Ai është, ai është që i ka, ai ka qëndru stoikisht. Në momentin. Po. A jeton në tonë në nena, këne dika? Jo, këne i ipit. Këne jeton a? Që sa ku? Prej se kam lind. Pej që ki lind. Do më thonë, s'u kon problem me jetu edhe ma herët këtu? Problem u konë shumë problem. Po, kena, kena qëndru edhe, ma lehtë u konë me, me dalë prej tush se me, Se me nejt. Po. Se të kon vështirësi që kanë përcjell gjatë gjithë kësaj kohës, sa kanë jetu në veri. kështu. Na jena katër fshatra shqiptare që jena në këtë pjesën e kënej lumit Ibrit, do më thonë në veri. Në fillim kur jena kthy, kena pas shumë probleme, rrugën e kena pas bllokune, kena lëviz me, me shumë vështirësi, po gradualisht janë ardhë sanitar, po këtu 4 vitet e fundit është normalizu, të e gjithë sen. Ka gjithë shumë? Po. Kush është ai i cili i ka merita që sot veriu është shumë ma i lirë se që shukun? Meritat në fillim i ka Agim Bahtiri, Agim pikë Bahtiri. s'pari, po. Kryetari i mirë u kon Agim, Agim Bahtiri. po. Ai është, ai është që i ka, ai ka qëndru stoikisht. Edhe s'ka lëshu pe bash qysh thotë edhe vetë për kur hiq. Se këtu kena pas një mur zje e dini. Po e di. Edhe ai, ai mas pari ka bërë rezistencë, mu largu ai mur edhe u largu muri edhe që sot ku jena. Jena, besoj që hala hera po që po dalë edhe po gjëroj intervista veri Po, të Ku Mitrovicës. du shkojmë bashkë? Ku du shkojmë bashkë? Kom, kështu që shina. Tregam, e sot a ka probleme ose a ka provokime prej anës serbe? Jo, jo. Është flit shumë që ka banda, ka njerëz të rrezikshëm në veri të Mitrovicës. Tash po du me dit, unë e veç kom një, tash po du me dit për teje që a kanë ekzistuar po një me që ta njerëz. Jo, jo vetë se është flit, po dhe ka pos. Se ato bonda e kanë pas tu konë lokali, tu në konë rojet e urës, dhe më thonë ti s'ke mujtë as me hi, as me dolë, se ata janë konë e, që kanë vëzhgu situatën, kush po hin edhe kush po del prej pjesës jugore në veri. Dhe më thonë, ka pos bonda, ka pos torga ilegale, ka pos çdo sen. E sot, ku janë që ta banda, që ta njerëz? Janë shku bashkë me shefin e tyne në Serbi, edhe s'kthehen më kurr. Shall do zoti mo kurrë, njerëz na kthehen. Kurr. Edhe besoj që sot e kena Albinin pushtet. Po besoj edhe tjerët kur vinë, Për- ku më për- koni të situatë. Për zotin, ky është meritori kryesor. Albini, Albin Kurti. Albin Kurti me njerëz të vet. Ai është që më thonë meritori kryesor. faleminderit Që shumë. sot jem ku jem. Respekt, ruaj Zotit, Allah shëndetin. Mos u lodh. Faleminderit shumë, respekt.